duke lëshuar nga një gjobë nga 450 euro që në total bojnë 3600 euro. Kontrollor se dorë jebe. Që kjo është totalisht e palogjikshme. Është ndaluar me bonizonin ose me net brenda. Me 27 qershor banatorës Riga Farm në qytetin e Vushtres në orën 22, ju futën dy inspektor, me pretendimin se kompania në fjalë nuk ka respektuar orarin e punës. Krejt ky rast përfundoi edhe me polici. Se për çka bëhet fjalë ta ndjekim fillimisht rrëfimin e tij. Ta jetë në orën 22:20, kanë ardhur dy inspektor, njëri është me emrin Bajrush Gërgjaliu dhe tjetëri me Abdurrahim Majuni, duke aluduar se na nuk kem të drejt me nejtë banatore pas orën 22. Ata e kanë një orar, ku banatore të guzoj me e punu prej orës 7 deri në orën 22, dhe jo ma shumë. Ne e respektojmë me përpikshmëri orarin, edhe ne kemi qenë këtu duke bo punë administrative, konkretisht duke bo regjistrim të banatorës, numërim të stoku, si e qujmë. Stafi profesionale kam bëjt banatorën, që kemi dëshmi që është bëjt ma herët banatorja, edhe ata e kanë përfundu punën. Të tjerët janë që kanë fillu regjistrimin deri në mëngjes. Inspektorët kanë kërku që na ta ndërprejmë dhe ta lirojmë banatorën, na nuk kemi pranu, sepse ata nuk kanë të drejt me nëndalu me nëjtë mërana neve. Ne nuk i kemi shërbuj asë një pacient dhe për to kemi dëshmi edhe videokamerat edhe zë raportin që kemi bëllorë në orën 22. Pastaj, ata i kanë ftu policin edhe dhënë shumë i kanë zjerë për këtu i stafit duke i shushuar në polici dhe për se cilin duke lëshuar nga një gjobë nga 450 euro që në total bojnë 3600 euro. Po, ironia me e madhe është kur i kam vendosë në tiketa të komunikacione, që nuk podin kërkosht ashtë me trajtu këto. Asan kjes nuk i ku me bo, që kjo është totalisht e palogjikshme. Duke pas parasysh që edhe është edhe një proces verbal për cilë nuk kemi marrë vendim që është prej inspektoriatit komunal të Vushtris, konkretisht dy inspektorve që kanë ardhë. E në gjopë thuat, i lartësekuri nuk përfshin urdhat e inspektorve komunal për të mbyllë biznesën dhe për të dalë jashtë banatorës. Kjo është një padrejtësi e madhe. Ne kemi angazhuar avokatin tonë, zotëri Skender Musën, i cili në ditët në vijim do të bëj kazim penal për dy inspektorët, si dhe do të adresojmë ankesë në inspektoriatin policor të Kosovës për policët që kanë ardhë dhe i kanë detyru stafin me liru banatorën. Këta kanë ardhë në orën 22:20, duke kërkuar nga na që ta lirojmë banatorën, sepse janë thirrur në atë që banatorën e nuk guxon me operu pas orës 22. Nuk kanë ledhu ata që kanë nështë balet, në kemi qenë kontrolë orësidori e bëjnë, rrëtë orarit punës, për respektim të orarit punës. Së është e vërteja që kodë në bilë. Po ka qenë dubu registrimi malet? Po të do shtë e malet linja, ata të këpune ma shtë kujtë vejnë. Në bitë cilin regulore dhe, a ka ndo një regulore që përcakton këta që duhet me marrë leje për me bërë registrimi malet? Po ato me që përfëtën e ori punës. Ashtë ndaljume me hokë, disonin ose me nejtë brena. Ajna i se nga hokë këtërë dhe vesh për barnaturë.